Janë bërë 20 vjetë që kur ish pjesëtar të batalionit Atlantiku, lanë Amerikën për të bërë pjesë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Sot pjesëtar të këti ish batalioni vizituan Gjakovën. Kryetari Gjakovës, Ardian Gjini, tha se lajmi për mobilizimin dhe ardhje në Kosovë të batalionit Atlantiku ka qenë një motiv shtesë për pjesëtarët e UÇK-s. Vllaznit ton e kanë lënë jetën e mirë edhe të rehatshme, me shumë prosperitet në Amerikë, edhe kanë ardhur me luftu dhe me vdek për vendin e vetë. Kjo është një mesaj që duhet më upërcjell gjithkohën. Unë e kom thonë në disa tubime, këta njerëz e kanë vërtetu që jo vetëm se jetohet këtu, po e ka njerëz që thonë tu edhe vdiset. Ish komandanti batalionit Atlantiku, Gani Shehu, tha se këtë vizit po e bëjnë që të kujtojnë të kaluarën e lavdishme. Ta i apim një mesaj qartë që bashkarisht mund kalojmë në për sfida ndryshme, kemi kalu dhe luftën, e sfida tjetër e rrasë është krijimi i shtetit, ndërtimi i shtetit, edhe forcimi i shtetit dhe shoqërisë tonë shqiptare. Pjesë e delegacionit e ish batalionit Atlantiku ishte edhe antari asamblesë shtetërore në New York, Mark Gjonaj. Kryetar, për me shumë për mikpritjen e tuj, i shtetë do të gjëkohet se si i merët përgjegjeve e veteranve. Gjakova e ka një atë limshën edhe i ka respektu në maksiman veterant e të nëntikun. Kërë respektojmë veterant, dhe respektojmë edhe vedin, edhe partë tonë, jenit në rumë. Ndërsa ish admirali Skëndër Doçi refeu detajen nga ajo kohë. Dhe ishte pra Shqipëria etnike në miniaturë. Ajo të pregatit u stërvit dhe erdi, luftoj, dolim mirë në luft, justifikoj ardhin. Unë jam shumë mirë njohës këtu në djemve, pa respektin që më kanë bërë, gjithashtu dhe dheqes së luftës të shqimtarë të Kosovës. Në kuadër të kësaj vizite, delegacioni shoqatës Atlantiku bëri homazhe dhe në varrezat e dëshmorëve në Meje.